Gjykata e Durrësit ka vendosur pranimin e pjesëshëm të kërkesës së prokurorisë duke dërguar për gjykim të akuzuarit për pasojat e tërmetit ku u shkaktuan humbje jete në godinat e shembura. Gjatë një seance të zhvilluar pas ditën e vonë të së martës, u vendos dërgimi i çështjes për gjykim, por me disa ndryshime. Kështu, me kërkesë të mbrojtjes u pushua çështja ndaj ish-kreut të Luizmit Arben Isaku dhe u ndryshua akuza ndaj Artur Terziu, pronari lokalit Barons. Për Terziun, gjykata pushoi veprën penale të falsifikimit të dokumenteve duke zbutur akuzën ndaj tij. Gjithashtu, për shkak të humbjes së jetës, është pushuar çështja edhe për pronarin e ish hotel tropikal në plazhin e Durrësit, Abdullah Osmanin. Me pranimin e pjesëshëm të kërkesës së prokurorisë, çështja kalon për gjykim, pasi organi akuzës mbriti në përfundimin se ekzistojnë dyshime të bazuara në prova se 18 akuzuarit kanë konsumuar vepra penale përmes shpërdorimit të detyrës dhe shkeljeve të rregullave, normave dhe standardeve të ndërtimit, duke çuar kështu edhe në vdekjen e personave që humbën jetën gjatë tërmetit të fund nëntorit 2019. Pas këtij vendimi, të gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, në bankën e të akuzuarve do t'ulen 16 nga 18 persona të akuzuar fillimisht për t'u përballur me kërkesat e prokurorisë. Hetimet nga prokuroria e Durrësit nisën në 29 nëntor të vitit 2019, pak ditë pas tërmetit shkatërrimtar që la pas jo vetëm dëme materiale, por edhe jetë të humbura.